Një person është gjetur i vrarë në zonën e livadeve të Shkodrës, bëhet fjalë për 32 vjeçarin Endri Mustafa nga Shkodra. 32 vjeçari Endri Mustafa prej të shtunës kishte humbur kontaktet me familjen. Këtë mëngjes ai është gjetur i ekzekutuar në zonën e livadeve të Shkodrës. Ai është gjetur i vdekur nga banorët të zonës dhe është shëlluar me 7 plumba, një në gojë, 3 në kokë dhe 3 tjetër në gjok. Siç duket nga pamjet në vendngjarje pranë trupit të viktimës është gjetur një pistolet me një plumb të pashkëpur, ndërsa aparati celular i tij nuk është gjetur. Mësohet se 32 vjeçari ka dalë nga banesa e tij pa makinë. Policia ka nisur të hetojë mbi historitë e tij të mëparshme pasi një si person me preshedent të më pashme penal. Henry Mustafa është dënuar 7 vjetë më parë për plagosin e Yudhi Lisa, ndërko në vitin 2016, a është arrestuar arresturë së bashku me 5 personat tjerë pasi akuzon për grabitin një personi. Në atë ko, policia u gjeti armë dhe municione, ndërsa në vitin 2020 gjatë operacionit Maranaj, a ju akuzo së rishë për fajde, ku a ju shpalën kërkim policor. Policia ka njëzur e ndërsa dërit tani nuk ka asë një pizë rëzëngjarjes.